Ftoj çdo delegat të Kavajës, çdo delegat të Kuvendit Kombëtar, të firmos për mbledhje kuvendit, të firmos për ndryshimet statutore, për të ashtruar statutin në librin e rregullave të lirisë dhe dinjitetit tonë. Të firmos që t'instalojmë primaret, të firmos që të rikthejmë referendumin si formë direkte të qeverisë suaj, të vendimarrje suaj, të firmos natyrisht që të hapim një garë në të cilën garantoj se çdo njeri që do hyjë në atë garë do ketë një garë të lirë. Natyrisht, njeri prej tyre do të jetë dhe Sali Berisha.